Edina, përshëndetje dhe si është situata atje nga tereni, dy ditë pas sulmit terrorist? Mirëmbrëma, Valbona për juve dhe për gjithë shikuesit e televizionit të Kosovës. Pra, ndodhemi këtu në fshatin Banjs të komunës së Zveçanit, ku edhe dy ditë pas sulmit terrorist ndaj policisë së Kosovës, po vazhdon aksioni i policisë së Kosovës këtu në pjesën veriore të vendit. Larguar një autoblind dhe policisë së Kosovës që ka qëndruar këtu qysh nga orët e para të mëngjesit. Ekipi RTK-s kemi vazhduar deri tek ura dhe kemi provuar që të shkojmë deri tek manastiri, mirë po jemi kthyer prapa nga policia e Kosovës duke na urdhëruar që të vazhdojmë të qëndrojmë dhe të raportojmë nga kjo pjesë për shkaqe sigurie. Ajo çfarë vlen të përmendet është se pra lajmi i ditës ka qenë se në orët e paraditës këtu rreth orës 19, policia nga kjo pjesë ka nxjerr një autoblind e cila është gjetur në pjesën malore të fshatit Banjs, ku ka qenë e braktisur autoblind kjo e cila ka qenë e mbushur me armatim të llojeve të ndryshme, siç ka konfirmuar edhe policia e Kosovës në një komunikat për media, aty janë gjetur lloje të ndryshme armatimi, armë të gjata, snajper, uniforma ushtarake, e lloje të ndryshme të armatimit dhe mes tyre policia ka njoftuar se brenda manastirit ka gjetur edhe një helmet të policisë së Kosovës që dyshohet që është marrë pas sulmit të së dielës që ku ka mbetur i vrarë rështeri i policisë Kosovës. Përveç aksionit që ka vazhduar këtë gjatë ditës së martë, policia Kosovës në orët e paraditës ka pasur edhe një aktivitet ku ka shpërndar pako ushqimore për banorët e fshatit Banjsk, rreth 100 pako ushqimore pra jo janë shpërndar banorëve të cilët i kanë pranuar këto pako ushqimore nga policia Kosovës dhe kështu policia Kosovës edhe një ka dëshmuar se është në shërbim të gjithë qytetarëve pa dallim. Ajo çfarë vlen të theksohet është se gjatë ditës sot kemi parë patrullime më të shpeshta të KFOR-it, kemi parë autoblinda të KFOR-it radhitura njëra pas tjetrës në numër mjaft të madh që kanë patrulluar në rrugët e veriut, ndërkaq në këto momente kur po jemi pra në transmetim direkt, po shohim autoblinda të policisë së Kosovës, pra që vijnë nga pjesa e manastirit drejt urës në magistralën Leposavić Mitrovic dhe po vazhdojnë drejt pjesës jugore. Si që thash, gjatë gjithë ditës kemi pasur patrullim të shpesht, jo vetëm të KFOR-it, por kemi parë edhe veturat e ulegësit, ndërka që përveç këtyre patrullimeve ka pasur patrullime edhe nga ajri, pra nga helikopter të KFOR-it që kanë vëzhguar situatën edhe nga lartë. Po ashtu, policia Kosovës në këtë pjesë që qënë deri tek manastiri, ka kontrolluar veturat, pra ka pasur një kontroll strikt të veturave të cilat kanë qarkulluar në këtë pjesë. Derisa pikat kufitare kanë vazhduar të jenë të mbyllura si në Bënjak, ashtu edhe në Jarinj. Kjo, Valbona, është situata këtu nga fshati Banjsk, nëse nuk keni pyetje, ju a kaloj linjën juve në studio. Edina, të falenderojmë për këtë paraqitje të drejt për drejt nga Banjska.